Përmeti është qytet në juglindje të Shqipërisë. Ky qytet është i njohur në mbar Shqipërinë për mikpritjen dhe gatimet e shkëlqyera. Me rëndësi është të vizitohet kisha e shekullit të 13 të Shënmërisë në Kosinë dhe atë të shekullit 18 të Leusës. Përmeti ka 15 kisha të tjera. Po në këtë vend është vendlindja e tre vëllezërve Frashëri dhe disa personaliteteve të njohura të kulturës mbar shqiptare. Guri i qytetit ndodhet buz lumit Vjosa, 250 metër mbi nivelin e detit. Ky gur konsiderohet si simboli i identitetit të qytetit. Ai ka vlera shkencore, ekologjike dhe kulturore. Mbi gurin e Përmetit ruhen rënujet e një pike kontrolli të lashtë me mjaft vlerë nga ana arkeologjike. Fortifikimi, sipas arkeologëve, i përket shekujve 4-6. Sipas burimeve, ky fortifikim është përdorur si një pikë sinjalizimi për një garnizon ushtarak, i cili kishte nën kontroll luginën e Vjosës.